Është bërë një vit nga arritja një marrëveshje të panënshkruar midis Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Ndonse vendimi për targa dhe ajo energjisë kanë gjetur zbatim, themelimi i asociacionit ende ka mbetur pa u zgjidhur. E për këtë, kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjufca, pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, ka thënë se Bashkimit Evropian nuk i takon të propozojë një draft asociacionit të komunave me shumicë serbe. I vetmi obligim që ka Kosova është marrëveshja e vitit 2013, dhe unë mendoj se Bashkimi Evropian nuk ka kompetencë të propozojë asociacion Kosovës, theksoi Konjufca. Nga ana tjetër, partitë opozitare një zëri mendojnë se çështja e dinarit nuk duhet të diskutohet në nivelin e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë. Është dëmi më i madh që mund t'i bëhet Republikës së Kosovës. Çështje të tilla të ngrihen në nivel politik të diskutimeve. Ky është një favor ndaj Serbisë. Kjo ka qenë një çështje e brendshme jona e cila duhet rregulluar në koordinim me SBA-t, potencoja Belar Tahiri. Nga AAK-ja thonë se valutë vetme në Kosovë dhe legale është euroja. E vetmja valutë në Kosovë është euro dhe si e tillë duhet të jetë. Dinari nuk duhet të diskutohet në Bruksel në asnjë moment, deklaroi Besnik Tahiri. Ndërsa për dinarin ka folur edhe kryeparlamentari, ai tha se legaliteti i vendimit për dinarin nuk po kontestohet nga SBA dhe Bashkimi Evropian. Sipas Konjufcës, kjo është një e drejtë e Kosovës e që duhet të gjendet një modalitet më i mirë se si të zbatohet që të përfitojnë të gjithë, përfshirë komunitetin serb. Konjufca foli edhe për thirrjen e Parlamentit Evropian ndaj BE-s, për largimin e masave ndaj Kosovës, duke i quajtur të pakuptim mosheqjen e masave, pas rastit terrorist në Banjsk. Masa ndaj Kosovës u vendosën nga Bashkimi Evropian vitin e kaluar, kur katër kryetarët e komunave veriore të Kosovës morën pozitat pa pjesëmarrjen e serbëve në zgjedhje.